Borshi ka filluar të presë turistët e parë gjatë fundjavave. Pushues shqiptarë dhe të huaj ju drejtohen ujërave të kristalta për plazh. Të huajt, kryesisht spanjoll, kanë bërritur pas sugjerimeve të miqve të tyre shqiptarë. Unë vin nga Spanja, nga Barcelona, kam një mik nga Shqipëria. Jemi të emocionuar të zbulojmë më shumë për të gjithë Shqipërinë. Të manitur nga kombinimi perfekt i maleve me detin, ato thonë se janë surprizuar dhe do të rikthehen. Madje tani kanë dëshirën të eksplorojnë të gjithë Shqipërinë. Është një vend i mrekullueshëm. Është hera ime e parë këtu dhe jam shumë i surprizuar. Mund ta ndjesh atmosferën, mund të shohësh malin pas meje, detin e mrekullueshëm dhe plazhin. Por pushuesit shqiptar besnik të borshit nuk janë të kënaqur. Prishjet e subjekteve buzdetit pak javë më parë kanë sjellë një kaos. Strukturat hoteliere, restorantet dhe baret thonë ato janë të papërgatitura për këtë fluks turistësh. Nuk shikoj në ndryshim, aq më tepër në ndryshim pozitiv. Këtë herë mund të them që kam pas një zhgënjim për sa i përket shërbimit. Nga vjet, në si vjet ka goxha përkeqësim, sepse pjesa e afër detit që ishte goxha lokale me muzikë edhe që kishte atraktiv për fëmijët, pothuajse janë boshatitur fare. E gjithë rruga mbi plazhin është në gjendje të mjerueshme. Jo, nuk po shikoj për momentin në një rrugë, po shpresoj që të ndërtohet diçka dhe t'i japi vlerë kësaj pamjes kaq të bukur. Sa e infrastrukturës lë shumë për të dëshiruar. Pushuesit familjar thonë se do të largohen nga Borshi nëse infrastruktura turistike atje nuk ofron shërbim serioz. Do t'i rikthehem vetëm nëse do të jetë vërtet do të ofrojë diçka.